tani shkojmë pak edhe tek motin e rajon. Shohim se si do të jetë dita e sotme, nëse do të ketë vranësira, shi, diell. Edhe rajon. Vranësira do të ketë. Dhe në këto momente që flasim ka prezencë sërish e kritë të pakta, pjesërisht në zonat jugore dhe jugperëndimore të Maletezi, sikundër edhe në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Reshjet janë të pakta në orët e para të ditës dhe më së shumti në zonat jugore, jugperëndimore të Kosovës, në perëndim të Maqedonisë së Veriut, ndërsa pjesa më e madhe e Kosovës dhe Maqedonisë dhe Maletezi njëkohësisht do të mjaftojnë me vranësira të shpeshta, por pa reshje. Reshjet janë krejt të pakta dhe afatshkurtra gjatë paraditës së sotme. Nga mezitet dhe në vim pritet përmirësim i situatës së motit, shtohen kthjellimet në të tre këto vende. Përsa i përket vlerave termike, nuk ka ndryshime të temperaturave të mëngjesit, ruhet një minimum prej 6-7 gradësh në të tre këto vende. Kjo vlerë në zonat e thellëmalore, ndërkohë edhe në orët e mezitës, duke qenë se presim që duke u afruar mezitës do të ketë shtim të intervaleve me kthjellime, edhe termometri nuk shënon ndryshime të theksuara. Pritet një maksimum për 20 apo 21 gradë Celsius në Kosovë, ndërkohë 24 gradë Celsius do të shënoj maksimumi përkatësisht në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Malin e Zi. Pra pjesa e dytë e ditës së sotme në rajon sjell përmirësim të dukshëm të kushteve të motit. Edhe në territorin shqiptar, pas mesditës presim përmirësim gradual, disi më gradual të motit dhe të largimit të reshjeve dhe të vranësirave. Ky është informacioni për rajonin. Sot kemi ditën e parafundit në Austri. Po. Do të shkojmë në zonat perëndimore të Austrisë, në Innsbruck. Innsbruck, ja ku është, edhe në Hartë. Një qytet turistik, relativisht turistik, po, i njohur. Qytet Alpin është zemra e krahinës së Tirolit. Tani një kërkesë të vogël kam për ty. Na çove në gjithë Austrinë cepem cep. Në një vend për ski, të kishim për ne... Innsbruck është tipik për ski, është, do thosha, një pikë turistike alpine, sigur ta me gjithë se për momentin nuk ka dëbor, dhe si që e shohim dhe nga grafika, termometri shënon 8 gradë në orët e mëngjesit, një temperaturë mjaft komode për ato zona në këtë periudhë të vitit, 16 gradë shënon mesdita. Kemi në këtë momentin që flasim prezencë të rrëbeshjeve afatshkurtra në Innsbruck, i kemi në mëngjes, do t'i kemi në mbrëmje, kështu që intervali kohor më i përshtatshëm që ne të udhtojmë pa bilet në Innsbruck është ora 11 me 2 apo 3 pas mesdite. Kujtojmë dhe njëherë që ne kemi zgjedhur që këtë sezon t'i kushtojmë një javë të caktuar një shteti duke e vizituar atë më së miri në zonat më turistike dhe këtë javë kemi qenë në Austri, apo jo? Në zonat më turistike, por do sillim edhe zona të cilat janë pak të njohura. Pa, shumë mirë. Pak një orë, por që prapë ke se çfarë të bësh se. Patjetër. Ne shohim sepse të tëra qytetet e Austrisë kemi parë deri tani, kanë qenë brez lëse. Austria është Austrisë si duhet të në fakt një 3 javësh në dispozicion, megjithatë të shohim në sezon do ta gjejmë edhe një javë tjetër, besoj. Dakord, ti je pilotja në këtë rast të avionit. Mirë, shkojmë atëherë pa bilet në Innsbruck të zbulojmë këtë qytet.